kanë shku për energjin muajve të fundit. A, pagesat... Ose që janë të zotuara, se tash nuk e në hargjun e shta krejt. Pagesat, gjitho herë, kur dalin prej arkës shtetit, dhe dalin prej gjepave tonë, të, prej taksave të qytetarve, dhe mendoj që duhet mu hetu vazhdimisht. A, duhet, po këto komisione që propozohen kuvendin e Kosovës, kanë qenë, për shkak se kemi pas edhe komisione tjera, praktika të ngjashme, kur nuk kanë dalë me kurfar konstatimi në fond, janë komisione sa me humb kohë edhe me thonë që po bëjmë diçka. Kemi pas komision të iku nëse zgaboj 2007-ën prej propozuar prej vetëvendosjes për me hetu privatizimin e fabrikës amortizatorëve, kur nuk kanë shkuar deputetët e vetëvendosjes në atë kohë në komision edhe pse vetë kanë propozuar. Kemi pas komision me hetu edhe kidnapimin e këtyre shtetasve turq. Këto do nuk është që ka bërë diçka ai komision përveç që ka nxjerrë një raport. Kemi pas komisione e komisione, do të cilët në realitet, në fund të fundit, pavarësisht që nxjerrin një raport, nuk është se ai raport është obligativ për në një prej palëve të përfshira në këtë çështje. Pra, edhe shërben si dokument që herdo kur, nëse edhe kisha pas të zhvillohen hetimet të tjera nga institucionet relevante të sigurisë në këtë rast, nëse dikush ka të kalim kompetenca apo keshpërdhim të autoritetit, mund të jetë si boz që kur do të kryon para kushte, mas me tingut. Mene që deputetet kanë punë më të rëndësishme, do të sësa me diskutu e me diskutu në kuvendet, mësë me bo kur gjo. Do të une, mu mja ofru këto, do të dokumente që kolegu Fatlum Jashari, do t'i kanë zirë faturat e shkëmbimit e energjisë elektrike, do të gjatë periudës sa është subvencionu energjia prokurërisë. Do të është prokurëria e që mundët me hetu, dhe pëse që ka kogja vend dhe kogja hapsir për me hetu në këtë rast, jo deputetë të Kuvendit Kosovës, se mene që janë jo kompetent për ka afsia, për ka ditja profesionale me hetu këtë qërte, po është prokurëria e cila mundët me nëzirë një konstatim, për shak se kanë mjaftu në është të dëlojme të atë vës, mi po prokuroria dhe këta deputate dhe mu binë që ka kanë pot... Kanë qenë shumë qështë kogja... interesante që janë cilë në pah nga OTV-ja. E vërtet. Edhe prikësht për këta unë mënoj që ka vend për prokurorin me hetu, për shak se na kem publiku këtu një kontrat mes Keskos edhe Kekut, dhe të se fillimisht për qeverisë është proklamu që po japin pare Kekut me importu energji elektrike në kohën e krizës, me vendim të qeverisë, po ka dalë që masanej Keku e ka bërë një marveshje me pikrish me kompaninë që Zoti Kurti nuk dëj kemi a dhonë paret, me Kesko. Dhe të ka importu rrim Kesko, jo Keku. Me qatë paret, njëtë. Dhe të janë faturat, po nuk ka importu me... Me të njëtët paret, po nuk ka importu me qmimin e njëtët si në shqit në tregun ndërkomtar, po ka importu me qmim shumë matë shtrajnë se sa që shqit në tregun ndërkomtar. Po këta kemi raportu. Pra ndaj ka vend për prokurorin që me jetu këtë fatura. Ajo që ka nasë kemë rrinë... Ka vendë dhe me kërku përgjithësi publike nga njerës që janë në kryet e dikastereve qeveritare. Pikrisht, edhe tash, ajo që ka nasë kemë rrinë me siguru, për shak se i ka vojnë në shef... Që fëse Zoti Kurti në këtë rast nuk ndërmerë mosa, atër i bjenë që me aprovim të ti. Pikrisht, edhe ajo që ka nasë kemë ujtë me siguru e që menoj që tash prokuroria mundët me nëzirë, janë në bazë të marveshës, janë kontratat që Kesku i ka pas me operatorët e jashtër në tregun ndërkombëtar prej ku ka importuar rrymë që neve